Islami në përmjet haditheve një. E Dawudi 203-275 dhe vepre ti e sunen. E Dawud Suleiman ibn El-Ash'as ibn Ishak el-Ezdi e Sigistani lindi në vitin 202 ose 203, 818-819 në Sigistan që ndodhet midis Iranit dhe Afganistanit. Mësimet e para të hadithit i ka filluar në vendlindje ndërsa në moshën 18 vjeçare ka nisur udhëtimet duke vizituar Bagdadin, Basrën, Mekën, Kufën, Halepin, Haranin, Humsin, Horasanin, Belhin dhe Egjiptin. Në këto vende është takuar me dietar të mëdhenj për të cilëve ka përcjell cilë hadithet. Gjithashtu, një pjesë e tyre kanë përcjell hadithe nga Abu Dawudi. E Abu Dawudi ka punuar për 20 vite në Tarsus dhe 5-6 vite në Basra, vend në të cilin dhe ka ndruar jetë në vitin 275 889. Suneni i Abu Dawudit është pranuar me miradi nga ana e djetarve të mëthëbeve të ndryshme për faktin se ka përmbledhur hadithet e dispozitave A i përbëhet nga 20 libra kitab dhe 1889 kapituj bab. Autori thot se ka shkruar 500.000 hadithet për cjela nga pejkamberi pa që e qovën bitë dhe prej tyre ka zgjedhur 4.800 të cilat dhe i ka bërë pjesë të libri të ti. Mirë po numri hadithetve në botimin që është bërë së bashku me komentin e hatabit me titullin Me Ali Musunen, është 5274. Ky ndryshim është pasojë haditheve që përsëriten dhe që kanë transmetime të ndryshme. Titujt e kapitujve në libër shfaqin temat që janë trajtuar në brendsi, por në disa raste shprehin edhe bot kuptimet juridike të e Budavudit. Në rastin e temave në të cilat ka më shumë hadithe sahi, autori nuk i citon të gjitha, por vetëm një ose dy. Me qëllimin që të mos shtohet vëllimi i librit dhe të jetë më i lehtë për tu lexuar, po ashtu nuk citohen të gjitha rrugët e përcielljes sa hadithit. Aty ku ai e shetë udhës, citon të dhëna në lidhje me përciellësit, bën vlerësime për, për besueshmërinë dhe sigurinë e tyre. Her Herpasherës sqarojnë shkaqet e thënies sa hadithit. Se bebul urud, dhe fjalët që njihen pak. Garib si dhe jep një uri të nevojshme për hadithin. Një karakteristik tjetër e sunenit të Budawudit është se ai, krahas injirit për cilësve, isnad, një rëndësi të veçantë ka kushtuar dhe dispozitave juridike të hadithit. Si rëdhoi, pas për cilësisë së një hadithi, ka treguar rrugët e ndryshme të tij, ndryshimet midis fjalëve dhe haditheve. Nesa iu, 303 dhe vepra e tij es sunen. Emri i ti tij i plot është Ebu Abdurrahman Ahmed ibn Shuaib el Horasini en Nesai. Lindi në vitin 215 830 në qytetin Nesa të Horasanit. Arsimimin e ka nisur që në fëmiri. Në moshën 15 vjeqare, ka vajtur në Belh, ku ka qëndruar për një vit. Më pas ka utuar në Horasan, Hijaz, Irak, Siri dhe Egjipt, ku ka ndjekur ligjeratat e djetarve të famshëm të hadithit në këto vende. Pjesën më të madhe tjetës, nësa ju e ka kaluar në Egjipt, vend në cilin ka shkruar dhe veprat e ti. Pak para vdekjes, ka vajtur në Damask, ku ka kërkuar për e ti që të për cilë hadithe për virtytet e muavijut por ai nuk ka pranuar. Për rjedhoj është rrahur shumë nga të pranishmit dhe është hedhur i jashtë gjamis. Më pas është njësor për në mekë dhe në vitin 303-915, drejt qytetit Remle të Palestines. Pas kërkesës së prefektit të Remles ka shkryuar një vepër me titullin Sunenul Kubra, një vepër e vëllimshme ku në një vend të saj ka përmbledhur transmetimet që takojnë fushës së fikut. Më pas, për i ka kërkuar që të bojë në një vend vetëm hadithet autentike sahi dhe në saiu ka më njanuar hadithet e dopta dhe atomet meta dhe ka përgatitur veprën sunenus sugra, e një orë ndryshe dhe si el muqteba. Në saiu pohon se të gjithat hadithet e sunenit të ti janë hadithe sahih. Suneni i ti tij përbëhet nga 51 libra kitab dhe 2400 kapituj bab që përfshin 5756 hadithe. Disa dietar e kanë vlerësuar Sunenin e Nesaiut si librin më me pak hadithe të dobta, daif dhe më me pak përcjellës me të meta, xherh. Natyrisht, pas sahihive të Buhariut dhe Muslimit. Nesaiu, ashtu si dhe Tirmiziu, nuk bën vlerësime të veçanta për çdo hadith. Sipas ti, vetë përfshirja e një hadithi në libër është vlerësimi mjaftueshëm, por her pas here jep sqarime për gjendjen e zinxhirëve, isnad të përcjellshëm. Nëse midis dy haditheve ka ndryshime të vogla në tekstin e hadithit, Nesaiu e citon hadithin në tërsi, Në shumicën e kapitujve citon vetëm një hadith. Kapitujt në të cilët citohen më tepër hadithe janë raste të mira për krahasimin e haditheve me sende të ndryshme dhe me ndryshime fjalësh brenda tekstit. Ndonjëherë jep të dhëna për ndonjë nga përcjellësit dhe bën vlerësime për të. Nga përcjellje të ndryshme, së pari citon atë që është me të meta e më pas atë që është autentik. Kjo vjetre edhe në fillim të kapitujve. Në vijim të kapitujve që shprehi një urdhër apo një ndalesë caktuar, flet për atë se a ka ndonjë leje në lidhje me atë çështje ose nëse ajo dispozit nuk është më e vlefshme. Në kuadrë të mundësive, shprej kuptimet dhe përmbajtjen e haditheve në përmjet fjalve të papërqyëshme, kera hekh, obligative, fardh, të detyrueshme, i gjabë, argëtuese, të nezuh, motivuese, tërgibë, e përforcuese të zhdid. Ibn Magje, 209-273 dhe vepra e ti e sunen. Ebu Abdullah Muhammed Ibn Jezid e Le Kazvini, i njohër si Ibn Magje, lindi në vitin 209-824 në Kazvin. Ka uftuar në përqendrat kryesore shkencore të asajkoe, në rej, vasit, Basra, Kufe, Bagdad, Sham, Egjipt dhe Hijaz. Pikërisht për të mësuar hadithe. Ai ka marrë mësim nga hafidhët e njohur të hadithit të asaj kohe si Ali ibn Muhammed et-Tanafisi, Abu Bekr ibn Abi Shaybeja, Hisham ibn Amari, Muhammed ibn Beshari, Muhammed ibn Abdullah ibn Numeiri prej të cilve ka përcjell një numër të madh hadithesh. Ibn Maxhe ka vdekur në vitin 273 886 në Kazuin. Deri në fillim të shekullit 6 Veprat e Buhariut, Muslimit, Nesaiut, Ebu Budawudit dhe Tirmiziut qenë bërë të famshme, ndërko që suneni i Ibn Majës nuk është bërë akoma pies e kutubusit si e. Por, pasi Muhammed Ibn Tahir el-Makdisi 1113 në shtojcën e shkryuar e trafë për pes librat Usulul Hamse shtoj dhe veprën e i bën magjës dhe përpiloj veprën Shurutul Cimetis Site Kushtet e gjasht imamve dhe vepra e i bën magjës është pjesë e kësaj për por për faktin se i bën magjë ka përcjellë edhe disa hadithe nga përcjellës të cilët janë akuzuar si gënjeshtar dhe hajdut hadithi, disa nga dietarët e hadithit nuk e kanë konsideruar në rangun e pesë librave të tjerë. Një pjesë e këtyre dietarëve kanë qenë të mendimit se libri 6 duhet të jetë Suneni i Darimiut ose muata e iman Malikut, për arsye se në këto vepra ka më pak përcjellje të dobta dhe hadithe shav e munker Kras kësaj, Suneni i Ibn Majës për shkak të dopsis madhe për nga aspekti i kapitujve të fikut, duke filluar nga shekulli i shtatë, është konsideruar si një nga gjasht libra të hadithit. Si pas kostatimit të Fuad Abdul Bakit, vepra i Ibn Majës përveç prologomenës Mukadime, ka 37 libra kitab, 1515 kapitu i dhe 4000 321 hadithe. Soneni i bën magjës ka qeni njohur më tepër në viset e Horasanit dhe Rethinave të ti. Për shkak të lehtësis në shfrëtzimin e ti, këna asë të gjitha të metave është konsideruar si një vepër burimore hadithi. Në këtë vepër i bën u ka bërë vend shumë haditheve me natyri juridike që nuk janë të cituar në librat e tjertë hadithit. Titujt e kapitujve janë zjedhur me saktësi në mënyrë që të shprehin hollësitë e temës së diskutuar në të. Plani i veprës është larg përsëritjeve, i shkurtër dhe sistematik. Suneni hapet me një prologomen. Në këtë hyrje i bënë ka cituar mendimet e i të hadithit, e hlull hadith në lidhja me ndjekjen e sunetit, respektin e haditheve, saktësin që duhet të regohet gjatë për cilës haditheve, për gjëjsin për trillimin e haditheve, ndjekje në sunetit nga ana e katër halifve të drejt, hulefa i rashidin, ruajtjen nga bidatet, polemikat, opinionet dhe analogjit, hapjen e shtigjeve të mira dhe të këqia, rigjallërimi në suneteve të haruara, mësimin e kuranit për veten dhe të tjerët, vlerën e dijes dhe djetarve, por ulljen ka e mira besimi caktimi i Zotit, vlerën e sahabve, qështjen e hawarijgve, dhe gjekhmive e tjerë. Iben Magje nuk bën interpretime në lidhje me kuptimin dhe përmbajtjen e haditheve, por mjaftohet me citimin e hadithit në një kapitull caktuar. Edhe pse jo shumë shpesh, ndonjëherë vet e herë të tjera duke përsiel nga mësuesit e vet, flet për autenticitetin e hadithit dhe jep të dhëna të shkurtra për zingjirin e hadithit,